rezultatin këtë ditë shumë? Arben, në ditë, je shumë shpesh në Brazavis, më së thëmë, ndoshta në gjdo vikend je prezent në Brazavis, por si është infrastruktura, pra hoteleve, teleferikve, të gjitha gjërave tjera për cilëse? Infrastruktura ka ro shumë, krasim me vitet e dhejta, është, më së thëmë, gjenje katastrofike, hotelet janë amortizu, teleferikat nuk punojnë si që duhet, është vetëm një teleferik, pra kjo që është me dy ulse i riu që hapën në vitin 96, ka interesim të madhë, mirë po të gjithë janë frustuar se du të pritet në rend, shumë gjatë ka rahjek nga njëherë përshka këtë shtyrje, organizimi gjdo vit përshkon ma keqë e ma keqë, pra i neksi nuk është më qysh ka qenë, pra kjo kompani që e monë, ski qendrën, pra vetëm kjo dashuria jo në madhe e këtë në antarëve të snonjerit në bënë që të shkojmë se për ndryshe nëse kisha qenë do një entuziast ose rekreacionist i thjesht, une nuk isha shku kur. Aktualisht ekziston një grup i entuziastëve përmende që po mundohen në ta promovojnë këtë sport të bukur dimror duke u marrë me organizimet të garave amatore në disiplina akrobatike përmes të cilave ky grup po zbavitet dhe dëfret njëherësh duke dërguar mesazhe shumë pozitive për masovizimin e skimit. Një nga këto organizime është edhe gara atraktive Jump to the Max. Kur u organizua për herë të parë? Po, kjo është organizuar në vitin 2006, me 19 shkurt. Për herë të parë, kemi pas dëshirë që të bëjmë diçka ma interesante dhe ma serioze. Kemi jep informatën në përmjet e-mailit, edhe janë paraqit dikur edhe 60 ski dashës ose këta ski ator të kërcimit e lirë, që po i shojmë këto pamjet e asaj kohë. Edhe kemi pa që interesimi është i madhë, mirë po mund të jetë edhe mëj madhë në qëfë se kemi një sponsor. Ky turne që është mbajtë në vitin 2006, ka qenë pas sponsor, një sponsor i vogël Sporting ka qenë që na ka ndihmu me dhënjën e disa trofeve. Mirë po një sponsor që do të na përkrahte dhe do të bënte këtë turne diçka si të stilit botënor. Nuk kemi pas deri në këtë vit ku banka Raiffeisen në Prishtinë më ka ftu edhe ka qenë e gatshme edhe është e gatshme ende që të na ndihmoj dhe kështu që aktiviteti jarëshëm Jump to the Max do të mbaj emnin Raiffeisen Jump to the Max, pra do të jetë përkrahur nga kjo bank dhe do të kemi aktivitete më serioze me juri, me muzikë, për cilën me DJ të tjera. Besojmë që ta mbajmë në fund të muaj shkurt, të shojmë se si shkon situata tash me statusin, qëse diçka shkon në keq do të qojmë në një vend tjetër. Rëvendës, do të jenë shmimet apo po. Për ata të cilët do të marrin pjesë kështu në këto gara, në këto mund të po, dim. Po, vendet, katër vendet e para, pra do të kemi meshkuj ski dhe snowboard dhe femna ski dhe snowboard, do të jetë 100 euro vend i parë, trofe, diploma, edhe disa shpërblime tjera që kemi gjetë, pra i kemi bashkangjit këtyre shpërblime serioze. Shpresojmë të kemi një numër sa më të madh. Pra, ne do t'i shqyqojmë kërcimet më interesante që bojnë kërcime rotative, pra 360 shkallë, 180, gjysëm rotative ose salto. Do shta do t'jetë interesant për shqyqusit. Natyresht, një stimulimi vogël për ta, të cilët do t'vinë të marim pjesë. Arben, këto ditë pritet shpallja e pavarësisë, sa mund të ndodhë që sërbët vendas të reagojnë dhe pengojnë organizimin e kësaj ngjarje? Unë këto ditë kom qenë kontakt me zyrtarët kryesorë të çemojnë ski qendrën dhe ata si zakonisht kanë dëshirë që të vinë turistat edhe më kanë shprehur pozitivisht këtë përkrahjen që do ta bëjnë ndaj organizimit kësaj ngjarje, edhe kanë thënë se nuk do të pengojnë ose do të pengojnë grupet që do të mund të pengojnë këtë mirëmbajtjen e kësaj ngjarje. Pra, si pas tyre, kanë thënë se nuk do të ketë asnjë problem. Naturisht, une po e shoh se po bëhet pak sa problem nga se djekjesh në Brezovicë e pash një numër shumë të vogël të vizitorve, pra e kanë nuhat musafirët të këtë situatën që po i afrohet zgjidhjes së statusit, prandaj edhe mund të jetë ndoshta një problem që më vonë
mos të mbahet në Brezovicë, mirë po do ta gjejmë ndonjë vend tjetër, ndonjë lokacion tjetër që fatmirësisht ka. Arben, faleminderit shumë që ishe mësafir sonte. Ju dëshirojmë sukses në këto gara të skijimit akrobatike. Pra përmendë dhe ti, është secilin herë një numër më i madh i adhuruesve të skijimit, të cilët po vinë dhe po marrin pjesë në këto gare. Faleminderit. Faleminderit. Kalojmë tani në ping pong, ku këtë vikend janë zhvilluar garat kualifikuese në të dyja konkurrencat. Më të mirët e këtij turneu do të marrin pjesë në turneun kualifikues evropian